Në kuadër të aktiviteteve kulturore, policia Ferizaj tashmë tradicionalisht po organizon mini maratonën vrapoj me policin. Ky aktivitet që po zhvillohet pak për humanizëm e pak për sport, do të mbahet më 12 qershor pikërisht në ditën e çlirimit të qytetit. Policia rajonale Ferizajt në bashkëpunim me komunën e Ferizajt, kuvendin e trinjëve të Ferizajt, tashmë i ka bërë të gjitha përgatitjet për mini maratonën vrapoj me policin tonë që do të mbahet me 12 qershor pikërisht në ditë në çlirimit Ferizajt nga ora 14, përshkon një shtek vrapimi nga këtu sheshi i Ferizajt deri tek palestra e sporteve rrethi rreth rrotullimit të kazerma e FSK-s dhe ana Sjelltas. Është një aktivitet aq sa human, aq edhe sportiv e rekreativ. Atë ditë në qytetin e Ferizajt do të jetë fest. Një plus për shitet 5 euro, ndërsa të hollat e mbledhura do të ndahen në produkte ushqimore për familjet në nevoj. Nga e kaluara, pjesëmarrës ka qenë të shumë, zakonisht kemi pas ndër vite, dikun rreth 400 e më shumë pjesëmarrës të kësaj mini maratone, shpresojm këtë vit që ta kalojm këtë shifër, po shpresojm që pjesëmarrësit të jenë më të shumë. Këtë vitin e kaluar kanë qenë mbi 400 pjesëmarrës të kësaj mini maratone. Bluzet që të dëshiten, parat do të mblidhen për humanitet, disa familjeve në nevoj që do të përzgjedhen nga qendra për punë sociale. Në shitjet e bluzave u angazhua Kuvendi i të Rinjëve. Kuvendi i të Rinjëve të Ferizajt në bashkëpunim me komunën e Ferizajt dhe policinë e Kosovës organizon kampanjën mini maratonë vrapoj me policinë e Kosovës. Kjo do të bëhet për 150 vjetorë të themelimit Ferizajt edhe roli jon këtu në këtë aktivitet është për shitjen e bluzave. Pastaj me mjetet që do të grumbullohen me shitjen e bluzave do të shpërndahen tek familjet në nevojë. Ky aktivitet është në listën e ngjarjeve që janë organizuar në kuadër të manifestimit për 150 vjetorin e qytetit.